Doxa, alleluia. Gëzimi shumë i madh të mbrëmje, sepse u mblodhëm në emër të Jezu Krishtit. U lutëm në këtë vënd që të zbrisi frima shenjt, që vetë Jezu Krishti, që është në të djathë e lavdis, vazhdojnë të ndërmjëtësoj për ne, të në ndihmuj këtë në arim, dhe këshillim jonë këtë arim në mbretërinë e Kijeve. Amin, do të mundohemi me hirin e Zotit të lexojmë Filipianëve 2:4. Pra, Filipianëve 2:4. Mos mendes se cili për interesin e vet, por edhe për të të tjerëve. Kini në ju po atë ndjenjë që kishte Jezu Krishti, i cili, edhe pse ishte në trajt perëndie, nuk e çmoi si një gjë ku të mbaj fort për të qenë barbar me perëndin, por e zbrazi veten e tij duke marrë trajt shërbëtori, e u bë i ngjashëm me njerëzit, dhe duke u gjetur nga marrja e jashme, po si njeri, e përuli veten duke u bërë i bindur dhe në dekje, vdekje në kriq. Prandaj dhe Shqipëria e Perëndia e lartësoi madhërisht dhe i dha një emër që është mbi çdo emër, në emër që në emër të Jezu Krishtit të përkullet çdo gjuhë i krijesave ose gjërave qiellore, toksore dhe nën toksore, dhe çdo gjuhë të rrëfej se Jezu Krishti është Zot, për lavdinë e Perëndisë atë. Amin. Dhe me hirin e Zotit do lexojmë disa paragrafe. Lexojm një paragraf. Historia e të riut pasanik. Dëgjoj për këto, Jezusi i tha atij, çfarë do që ke, shiti dhe janë daft të varfërve, dhe do kesh një thesar në qiell, dhe pastaj më ndiq. Dhe një paragraf tjetër është historia e Zakeut. Atje do lexojmë paragrafin 8. Ndërkohë që Zakeu i tha Zotit, ja, qismat e pasurisime unë e jap të varfërve, dhe në qofë se kam bërë padrejsi, do t'i jap atyre 4 fishin. Dhe një paragraf të fundit, dhe fillojmë. Një tjetër. I njit është dashëria e Perëndis që ngjan një njeriut të regëtar, ishte margaritar. Ashtu se që gjeti një margaritar, shkoj dhe shiti të gjitha sa që kishte dhe bleu atë. Ja rritëm qëllimit, ta vashavash duke lexuar pas 26 vjetësh në Zot, të lexojmë greqisht, pra se ujsami që flet nuk është nga Libani, Libia.
Sot vëllezër të dashur, Zoti është midis nesh, është gati që të na ndihmoj, të na flas. Ne jemi dhe duam, sepse jemi këtu që presim rëmbimin e kishës, por çfarë presim? Presim dhe të këndrojmë në tribunën e Krishtit dhe të dëgjojmë ajde shërbëtor i mirë dhe besnik. Këtë kërkojmë të dëgjojmë neve. Dhe për këtë ne ndodhemi sot këtu. Çfarë do thotë Zoti, hir, shërbëtor, besnik dhe i mirë. Atje, atë kjo do të mbetet. Do të mbetet fjala shërbëtor, hir, shërbëtor. Sigurisht jemi nxënës të Krishtit, jemi bitë e Perëndisë, bashkë trashëgimtar të Jezu Krishtit dhe trashëgimtar të Perëndis, por, këto e dimi midis njëri tjetrit, por, në fund do ngelet kjo fjalë. Sepse, sot, ti ndodhesh këtu, pse ndodhesh këtu? Sigurisht, kur dëgjove për Krishtin, e ndodhje. Por, ndodhesh këtu, sepse dikush mori një formë shërbëtori. Dikush u bë shërbëtor që të jesh ti sot këtu. Pra, sot vëllezër të dashur, është mesazhi që të kemi frymën e kishës dhe të kemi frymën që kishte vetë Jezu Krishti. Këtë duam. Sepse jemi frit i flijimit të Jezu Krishtit. Jemi frit i shpirtit të ti. Flijimi i Jezu Krishtit sot është shumë frit, dhe ti je frit i Jezu Krishtit. Pra, këta arim në tribunën e Krishtit dhe thot hir, du t'jem shërbetor. Du t'jem shërbetor. Du t'jem punoj. Dhe Zoti çfarë thot? Ati ku të jem unë, vetë dhe shërbetorit tim. Nuk thot që ku duhet shërbetorim, ati duhem dhe unë me të, kini kujdes. Ku jam unë, ati duhet dhe shërbetorit tim. Por të gjitha vëllezërit e dashur, në qoftë se doni një ditë me hinë e Perëndis të dëgjoni, këtë fjalë të bukur, duhet sot të gjithë të ndodhemi, të themi se ku jemi. Këtë arim në këtë vënd, duhet të ketë fillimin, dhe fillimi ishtë kur njohëm Jezu Krishtin, dhe kur erdi Jezu Krishtin jetën tonë. Dhe ne këtu jemi dikush një muaj, dikush di muaj dhe dikush vite në tek Zoti, dhe pyetja është sot që të arrish, duhet të shikosh sot ku ndodhesh. Dhe pyetja është, i shite të gjitha? Këtu është pyetja, vëllezër të dashur. I shite të gjitha? Na thot fjale Perëndis që mbretëria Perëndis i ngjan një pra tregëtari, një njeriu të zgjuar, kërkonte të gjente margaritarin më të mirë. E për kërkonte, dhe ne në jetën tonë kërkonim. Dhe unë gjeni 27 vjetë të mija të jetës, ishim të varfër, ashtu se qire ti, në zinxhirë të errësirës, në mëkat, dhe erdi Krishti një moment dhe më rëmbeu. Dhe njohëm. Këtu në thotë vëllez dashur që lexojmë, në këtë tregëtar, të ki tregëtar, çfarë bëri ki? Kur gjeti margaritarin më të mirë, që na thot fjale Perëndis, pse duhet të këndrojmë sot me fjalë të arim, thot këtu, kur gjeti margaritarin më të shtrenjtë dhe më të vlefshëm, shkoi dhe shiti të gjitha, i shiti të gjitha, që të marri atë, margaritarin pra. I shiti dhe mori. Pse? Sepse i balanco gjërat. Pa kush është me mira. Dhe kujtoti dhe kujtoj mund, kur kujtoj, kur dëgjove për Krishtin, thamë Zot Amin, unë do jem me ty. Falenderojmë Zotin. Kujtoni kur dëgjuat për Krishtin, si kjave, dhe the Zot të dua.
dhe vazhdon të vraposh pas krishit dhe more vendimin që ta ndjekësh. Vëllezër të dashur, sot duhet të shikojmë të gjithë, përfundimisht i shitim të gjitha, sepse keni kujdes, në qoftë se nuk i ke shitur të gjitha, që të kesh margaritarin, duhet të shesësh të gjitha. Në qoftë se i ke dhënë të gjitha, margaritari është në duart e tua. Vëllezër të dashur, sot me hirin e Perëndis, të vizitojmë, të shikojmë të gjitha se ku ndodhemi, sepse është dita e shpëtimit sot, është mundësia sot, por është një ditë që do të qëndrojmë para tribunës së Krishtit. Prandaj, ke njëri çfarë bëri? Që ishte tregëtar i zgjuar. Ne njohtëm kë? Zotin Perëndin. Njohëm flijimin e Jezu Krishtit. Ata që janë jashtë nuk e kanë njohur akoma, por ti dhe unë e njohëm. E njohëm më të shtrenjtin e jetës tonë, rrugën për në mbretërinë e Kijeve. Dhe çfarë do të bëjmë, vëllezër të dashur? Duhet i shesim të gjitha. Shikojmë që i riu dëgjoj për Krishtin. Këtu që lexuam, i riu në thot fjallë e Perëndis, një i ri i pasur shkoj të këzoti dhe i tha çfarë duhet të bëj të trashëgoj jetën e përjetëshme. Dhe ne pjesim, çfarë do të bëjmë zotë këtë him në mbretërinë e Perëndis? Dhe përgjigja, vëllezër të dashur, duhet përgjigjen duhet të marrësh një formë shërbëtori. Duhet jesh shërbëtor. Ki i ri shkoj të këzoti dhe i tha çfarë do të bëj? Dhe i tha, di urdhësat e Zotit, di, dhe i thot, i bëra të gjitha këto. Të gjitha e kam bërë, dhe ishte vërtet kjo. I ka bërë të gjitha udhëzimet. Kështu mori që nga fëmi i vogël, ishte në kish, ki i vogël, ishte njeri, ishte në një familje kristiane. Ishte një familje që ka frikën Perëndin, dhe dashuron Perëndin. Por një familje bekuar, sepse në dhjetën e Perëndis ishte në pasuri, dhe ishte një familje i bekuar pra. Dhe kishte sinqeritet në zemrën e tij, dësh të futej në mbretërinë e Perëndis. Çfarë do të bëj? Nuk ishte mbrapshtësira brenda. Dhe ne duhet të futemi në mbretërinë e Perëndis, duam. Dhe ai do të futet. Çfarë duhet të bëj? I tha Zoti. Por nuk mjafton veprat e mira, nuk mjaftojnë veprat e mira që të futesh në mbretërinë e Kijeve. Falenderojmë Zotin. Dhe vjen Zoti dhe çfaq një gjë. Dhe i thot: "Një gjë të mungon. Shko dhe shiti." Shiti. Ashtu siç tregëtari shiti. Dhe ti do ti shesësh. E kupton? Nuk janë veprat e tua. Nuk është me urdhëresat e tua. Mirë bëre. Por një të mungon. E kuptoje këtë gjë. Këtu flasim për vendimin që do të ndjekësh Krishtin dhe prandaj do arrim pastaj të jesh shërbëtor i Perëndis dhe të arrish në mbretërinë e Kijeve. Por para se të arrish të jesh shërbëtor, duhet të shesësh të gjitha. Falenderojmë Zotin. Thot, një gjë të mungon. Shko dhe shiti të gjitha të që ke. Dhe jepja të varfërve, do kesh thesar në kiel dhe ajde pas meje, thot, më ndikë. Pra, ajde pas me e thot, duhet t'i japësh të gjitha që ke në zëmër dhe ti largosh të gjitha që ke, dhe ajde pas me e, dhe duhet t'i pjesë para teje në jetë kush është. Shkom Krishtin për para, në kjofse shkom Krishtin për para teje dhe ti e pas ti je në rrugë të mirë. Por në kjofse nuk e shkom Krishtin për para teje, diçka nuk shkon mirë, do të thot se nuk i ke shitur. Dhe ti për para dhe Zotin shpas. Dhe si do të ishë në mbretërinë e Perëndis dhe ku ti e për para dhe Zotin shpas? Mund të shkosh Zotin të vejnë që djathas ose majtas, ti ti vetës për para dhe thuash haleluja, haleluja, vemi në mbretërinë e Kijeve. Por një dit do troketi në port dhe do thot ikse nuk të njo. Po është e mundur që të mos të më njohësh. Nuk të njo.
dëgjove që të shes e gjërat dhe ai thua që jo, këtë nuk mund ta shes, këtë nuk do ta shes, duhet të shesësh të gjitha, tha Zoti. Kur jemi pas Jezu Krishtit, vëllezër të dashur, dhe ai çfarë bëri? I balancoi gjërat. Por ishte i pasgjuar dhe ki kujdes këtë mbrëmje. Mos të jemi të pasgjuar, keni kujdes. Nuk dua sot të jemi pasgjuar, por dua të jemi si tregëtari i cili kuptoi që gjeti margaritarin më të mirë dhe i dha të gjitha, dhe unë dua të jap të gjitha këtë mbrëmje në emër të Krishtit, të gjitha, nuk dua asgjë. Falënderojmë Zotin. Vëllezër të dashur, duhet në emër të Krishtit të japim këtë të gjitha. Por, ki njeri, fatkejsisht, i balancoj gjerat, lekët nga një ran, dhe një njeri i mirë për para me je, dhe i fletë për mbretërinë e Kijevëve, unë e pyeta, a i më thotë, kush është zgjidhja? Por ato, lekët, çfarë do pra? Do të arish dhe të dëgjosh hirë, shërbetor, duhet i shesim të gjitha në emër të Krishtit. Nuk ka rrugë tjetër. E në thot fjale Perëndis këtu, që ai thot iku i mërzitur. Pse iku i mërzitur? Sepse je i mërzitur, në qëfë se kërkon Zoti këtë ti lëshosh të gjitha. Mos thuaj Zotë, unë i lash të gjitha, ja shikon qik më lartë, më brënda. Nuk flasim për lekë këtu tani, vëllezër dashur, por flasim për çfarë do gjë që ke në zemrën tënde që kalon dashurinë që ke për Krishtin. Shtëpia është, fëmijët janë, puna është, nuk e di, po një gjë di. Zemra jonë duhet të jetë e hapur komplet tek Jezu Krishti. Pse? Për hir të Atij e këtu sonde. Për hir të Tij e këtu, vëllezër të dashur, ki njeri fatkesisht umbi iku. Dikush nga ne që dëgjojnë, të gjithë do ikim në një moment, në rregull. Do lëshoj këtë dhe këtë, por këtë kjo s'ka gjë. Jo vëllezër dashur. Dikush nga këtu, pse frymëshenjtë është këtu dhe i lexon zemrat, mendjat tona. Dhe nuk është e lehtë që të lëshojmë të gjitha. Por frymëshenjtë do të na ndihmoj, Perëndia do të na ndihmoj, merr vendimin. Nuk duhet të ekzistojë asnjë gjë që të ndaloj të ish në mbretërinë e Kijevëve. Por marrim vendim dhe të them Zot në emër të Krishtit, që në qoftë se ka diçka që unë shikoj, nuk e shikoj dhe mendoj që është e mirë, unë nuk e dua, pa, mere. Unë nuk dua një gjë tjetër, vetëm të eci të rinë në tribunën e Jezu Krishtit dhe të shikoj në si Jezu Krishtin dhe të dëgjoj hir, hajde hir, shërbëtori mirë dhe besnik. Vëllezër të dashur, ai ndërkohë që pyeste, mori përgjigjen dhe nuk e zbatoi. Këtu që lexuam te Zakeu, një tjetër njeri, zemër tjetër, një njeri targambledhës, mëkatar, gjerë në vesh, një njeri shumë i gabuar, merte, bënte padrejësira, çdo gjë bënte, por një moment dëgjoj për emrin e Jezu Krishtit. Dëgjoj. Dhe çfarë dështe? E vërteta, që atë që na thot fjalë Perëndis dhe më pëlqen, dështe të shikonte, dështe të shikonte Jezu Krishtin. Sa gjë e bukur, eh? Do të shikosh Jezu Krishtin? Sa gje bukur dëgjoj dhe deshta shikonte, falënderojmë Zotin. Dhe ti ke frymën e shenjtë. Kemi frymën e shenjtë, vëllezër dashur, falënderojmë Zotin. Dhe kemi të drejtën të futemi në shenjtat e të shenjtave, dhe të flasim me Perëndin, dhe të vi prezenca e Perëndis, dhe të përmbushja, dhe të vi zjarr. Ki njeri më katar, desh të shikonte Krishtin. Nga momenti që do të vi Jezu Krishti, falënderojmë Zotin. Do ta shikosh, unë dua. Dua dhe këtë mbrëmje, jo vetëm prezencën e Tij që është midis nesh,
nuk është vetëm prezenca e ti, por ta shikoj vëllezërt të dashur. Ashtu si shikoj një besimtar që kjo e tjeri atje këtu për para, kështu duhet të shikoj dhe ata dhe shumë nga ne kanë këtë eksperiencë që të shikojnë që e pamë Jezu Krishtin, ndoshta në shpinë tonë, ose në makinë. E them, Zot vë, ripi se ne takim, je që mëndur, jo, Zot ish me mua. Pra, vëllezër të dashur, çfarë duam ne me hirin e Perëndis? Duam që këtë mbrëmje të kuptojmë tamam çfarë do Perëndia. Sepse jemi lutur dhe kemi thënë, Zot na fol. Nuk është lutja vetëm Zot folna dhe ne dëgjojmë? Sepse nuk hinë në mbretërinë e Perëndis, ai që thotë Zot, Zot, por ai që dëgjon dhe zbaton dëshirën e Perëndis. Dhe e dëmë shumë që sot atë gjojmë Zotin, që duhet të shesim të gjitha dhe të marim një trajt shërbetori që të dëgjosh ajde shërbetor besnik dhe i mirë. Këtu tani, Zakeu deshte shikonte, ishte shkurtër, në thot fjale Perëndis, vrapoj dhe ngjit në një pem, çfarë do që bënë Krishti e di, çfarë do që bën në punë, çfarë do që mendon, çfarë do që ti bën në shpinë tënde, Zoti e njeh. Në qoftë do ta shikosh, do të vi në guzhin të shikoj. Do të vi. Dhe këtu shikojmë që ki paqja nuk mundet ta shikoj dhe u ngjit në pemë. Dhe na thot se kur erdhi Krishti kaloi qoj sit dhe i tha Zakeut, zbrit, sepse duhet. Kini kujdes fjallën. Zbrit, sepse duhet të vinë në shpinë tënde. Falenderojmë, Zotin. Jo, zbrit e të shikoj, sepse më deshe, por në momentin që deshe të më shikosh, deshe të më shikosh, zbrit, se duhet të futem në shpinë tënde. Dhe atët duam, vëzër të dashur, duam gjithmonë që frima shenjë të mbretërojnë në shpinë tonë. Duam gjithmonë që frima shenjë të mbretërojnë në punën tonë, në kishën tonë. Duam gjithmonë që mendimet tona, gjithmonë të jenë, sot duhet të shikojë o Zotë, dhe Zotë do vi. Mosu qua në më gjesë, e thua tani, oh, pra pu qova, qëfar është kjo? Punë, mundim, mizerje, probleme, kush Perëndia? Zi Krishti vëllezër. Zjeton Krishti vëllezër. Dhe ti qo në mëngjes dhe thuaj, sot të falenderojmë sepse sot do jesh këtu. Do të shikoj. Nuk më interesojnë problemet, nuk më interesojnë që çfarë ndodhë. Mbaron koha, Zoti po vjen. E kuptojmë? Zoti po vjen vëllezër të dashur. Nuk do shikoj se çfarë ekziston, po do shikoj një gjë. Kërkoni së pari mbretërinë e Perëndis. Kërkoj një gjë kur të qojem, Zot, dua të të shikoj sot. Do shikosh Krishtin. Sot, shikon Krishtin në fityrat e vëllezërve. Ja, Krishti, pas majtas, djatas, i gjendur kudo është, po dhe sigurisht do të vi o vetë Jezu Krishti dhe ndalët për para të je. Vëllëzër të dashur, thot zbrit, sepse sot do jemë në shpinë tënde, i thot Zakeut. Dhe zbriti shpejt dhe e puthi nga gëzimi atë. Dhe këtu shkojmë një vëlla që është nga Belgjika, vjen një vëlla nga dhe vjen e puth, vjen një vëlla tjetër nga Australia dhe puthim. Po kur të shkosh Krishtin, çfarë do të bësh? Qëfar të themë vëllëzër të dashur? Zbriti, shpejt dhe shkoj dhe e përkjafoj dhe e puthi nga gëzimi. Dhe kur e panë të gjithë, thëritëm dhe thanë pse u futë në një shtëpin e një mëkatari. Kini kujdes tani. Dëgjua një u. Pse Jezu Krishti u fut në shpinë një mëkatari? Sepse unë kush isha para se të njohja Zotin? Ti kush ishte para se të njohje Zotin? Ka shumë dashuroj Perëndia botën,
dashuroj gjithë botën Perëndia dhe në shërbesën ton do arrim më poshtë, do të themi të dashurojmë dhe të shërbejmë jo vetëm kishës, së pari kishën, por dhe dikë të uaj që hi në kishë. Dhe tani futet një dhe si erdi kështu, qarë vesh kjo për shumë, bo, që vesh kjo kje e futë kështu në shpi? Fatmirësisht ki nuk jam si ajo, Zotit na më shiroj, kini kujdes, do sili njerëz Perëndia këtu brënda me të lirë, të veshur me pantallona të shkurtra, me funde të shkurtra, por Krishti mos haroni dashuroj mëkatarin, amin vëllezër, dashuroj mëkatarin, do futen njerëz mëkatar, nuk do themi që si u futen këshu, duhet i shërbejmë atyre, pse, sepse të shkojmë poshtë që Krishti na shërbej, ndërkohë që ne ishim mëkatar, dhe ne duhet të shërbejmë atyre tani, vëllezër dashur tani. I kishte një të bërtitur pse Jezu Krishti u fut te Zakeu dhe Krishti në shpinë e tij tani dhe thot, qëndroi Zakeu dhe i thot, Zot, dua të jap gjysmën e pasurisë time të varfërve. Vetë tha. Ndërkohë që Zoti i thot të pasurit shiti, nuk i shiti dhe iku, këtu Zakeu nuk erdi nga goja e Perëndis në një fjalë, nga goja e Zotit, por prezenca Perëndis, sepse u futë në shpinë e ti, sepse erdi Krishti në jetën e ti, vetëm a i kuptoj, nuk kam më vlerë këto gjera leket, nuk kam asgjë vlerë, se tani kam më Krishtin, dhe thot merë vendimin vetë, i njeri zgjuar pra, i pas gjuar tjetri, Zakeu i zgjuar. Gjisma t'i jap të varfërve dhe në qofë se kam bërë padresit e dikush, o t'i jap katër fish. Qëfar do të ngellet Zake? I dhe të gjitha, sigurisht i dhe të gjitha. I meti Jezu Krishti, vetëm Jezu Krishti i mbeti, Zoti. Në qofë se Perëndia është me ne, kush mund jetë kundra nesh? Nuk dua asgjë tjetër në këtë jetë. Qarë tha, Pali? I kuaj të kota të gjitha, para njohjes time me Jezu Krishtin. Kuptove se çfarë ke, kuptuam se çfarë kemi, çfarë njohëm në jetën tonë, njohëm vetë Perëndin. Dhe një ditë do qëndrojmë dhe do t'i japim llogari. Vëllezër të dashur, do të bie frikë Perëndie e këtë mbrëmje midis nesh, sepse kemi njohur Zotin Perëndin. Dhe vëllezër të dashur, jap të gjitha dhe erdhi fjalë nga goje e Perëndis, e Krishtit. Me këtë lëvizje që bëri, ka e pajthen Zoti, vjen dhe i thot, Zakeut, ti sot u bë shpëtim në këtë shpi. U bë shpëtimi në këtë shpi sot. Pse, Zot, sepse dhe të gjitha falenderojmë Perëndin. Kujtoni tregëtarin, i dha të gjitha. Zoti foli me të rinjun dhe i tha, du t'ja për shtë gjitha, qëfar do që kene zemërën të ndë. Dhe kështu ki njeri, kur doli nga goja Perëndis dhe u bë shpëtim në atë shtëpi, kur i dha të gjitha. Prandaj, në emër të Krishtin, t'japim të gjitha për Zotin. Këtë mbrëmje, Zoti do të tregoj në zemërën tonë se qëfar ka, kemi dhe t'japim e t'i themi meri Zot se nuk i dua. Amin vëllezër, sepse kini kujdes. Duhet t'i japësh që të bësh shërbëtor dhe në qofë se nuk i jep dhe lëshosh diçka nuk duhet shërbëtor. Si e thua kështu? Sigurisht se ati që lexuam tek Filipisianët që lexuam. Falenderojmë Zot. Thot, atje që lexuam, pra Jezu Krishti që u ndodh një formë Perëndie, e boshatisi veten e tij. Vet Jezu Krishti, vet
και të bëj veprën e Perëndis, të bëj dëshirin e Perëndis, të sjelli shumë frit që jemi ne, edhe gjithë ata që shpëtuam, duhet të marri të zbrazi veten e vet. Ti lëshoj të gjitha. Është vetë Perëndia, është vetë Perëndia ai që krijoi të gjitha. Të gjitha të tijat dhe vetë e zbrazi veten e ti. I shiti të gjitha për kë? Për ti. Dhe unë nuk të të shes, sigurisht që do të shes. Sigurisht që do të erë të gjitha poshtë. Dua që Zotë më ndihmoj, kuptoj që vetë këtu i lëshoj të gjitha, mbi kriq, dhe mori një formë shërbëtori. Nuk mund të bësh plan e Perëndis në qofse nuk je shërbëtori Perëndis. Duhet të jemi shërbëtor, unë dua, doni ju. Duhet t'i lëshojmë të gjitha, duhet të zbrazim vetëm tonë, të përulemi, pse kini kujdes, çfarë thotë, zbrazim vetëm e ti, duke o marë trajt shërbëtori, dhe u bëjnë gjashme njerëzit, dhe uli vetën gjenë e vdekje, u bindë gjenë e vdekje, është që të bindesh në dëshirën e Perëndis dhe të futesh në shërbim. Pse mori trajt shërbëtori? Është një shembull për ne, sepse brenda në këtë vepër vjen shpëtimi, vëllezër të dashur, nuk ka tjetër shpëtim. E zbrazi veten e tij, u bë shërbëtor dhe filloi të shërbejë popullin e tij. Krishti iku dhe bëri dha pushtet e kush? Tek shërbëtorët e tij. Jemi shërbëtorët e Zotit, vëllezër të dashur, amin. E tham pak më përpara, duam, jemi shërbëtorët e Zotit, vëllezër të dashur. Kemi një shërbes. Ne tani kuptuam që duhet i lëshojmë të gjitha dhe morëm të gjithë vendimin që duhet i lëshojmë. Se flasim për një Perëndi që është midis nesh. Pra tham Zot, ne po i lëshojmë. Dhe tani dua që të jem shërbëtori tënd. Shërbëtori në thotë fjalë Perëndis, atje ku jetë jam unë, duhet të shërbëtori tim, thotë e para. Dhe duhet të kuptojmë kush Krishti. Krishti është në të djathën e lavdisë. Krishti ishë në të shenjtët e të shenjtave, futu një shdotit në të shenjtën e të shenjtave, futu një lutje në leximin në fjales dhe Perëndis, do gjeni Krishtin atje, sepse kur do gjesh Krishtin tënd, atere do bekoj si shërbëtor të ti dhe do thot se qëfar do të bësh. Dhe qëfar do të bëj? Do shërbëjmë vëllezërve tanë vëllezër dashur, asë gjithë tjetër. Krishti qëfar bëri, shërbëj dhe në dashuroj, qëfar të fjale Perëndis, gjerë në fund, në dashuroj, gjenë në fund, vëllezër të dashur, dhe duhet të mësojmë nga Krishti se si shërbejmë. Para se të kritikoj, e dim historinë. Dhe sot e pyeta Zotin për pak më përpara. I thash, pse Zot i lave këmbët e nxënësve të tu para se të kritikosh? Pse ti e di për pak do kritikosh? Mund t'i bëj këtë mësim pas ringjalljes. Ti e dim që për pak do ringjalleshe. Por deshte lante dhe këmte Judës. Deshte të lante dhe të Judës, këmte Judës, Zoti. Dhe këtu është se dashuroj vetëm tanët. Në kjo pëse dashuron tëndët, e qëfar ndryshon nga farisejnët? Por dashuron dhe armi tanë, jo dhe për vëllëzërit është. Mos qoftë kjo të mos dashurim vëllezërit tan, por këtu flasim të dashurim edhe armit, dhe ai që është i çuditshëm, dhe ai që nuk na duron dot. Zoti lau këmbët e Judës. Prandaj bëri para se të ringjallej. Tani do shkosh të kritikosh Judën, do t'i lash këmbët? Po, Judën. Por do të shkojmë, judojmë një shembull, ju jap një shembull fat. Në kjo se do që të arish dhe të dëgjosh hirë shërbëtor, duhet të je shërbëtor i shërbesës e vëllezërve. Të gjithë vëllezërit duhet të shërbesh. Jo së pari vëllezërve dhe pasaj ata kja rëtheje. Kujtoni historinë e Palit me varkën, më kujtua tani. Sa mundimi ishte me vaporin, shumë mundimi madhë.
ishte shërbëtor i Perëndis dhe Perëndia i dha të gjithë siç ishte plani dhe tamam doli ashtu siç thoshte Pali. Sepse Perëndia shërbëtorve i çfaq të gjithë planin e tij. Po kur arritën vëllezër të dashur, që u shkatrua vapori dhe arritën në ishu, në thot fjale Perëndis që dhe kishte ftohtë dhe fillon të mblidhin dru. Kush mblidhte dru? Kush mblidhte dru? Pali. Pal, pse du të mblidhesh ti dru? Pse nuk këndrosh me kaq orë, ulo dhe u bë çfarë ndë dhe u çfaq, që unë jam shërbëtori Perëndis, të këndroj të shtrim dhe të thosh, unë jam blodhur, mblidhni ju, sepse fatmirësisht arritëm, por jo vëllë të dashur, vet Pali mblidhte dru. Pse? Sepse kuptoj se brenda në vepër, kur merë vendimin këtë bëhe shërbëtor, Zoti çdo bëj, do të qoj më lartë, do të qoj lartë. Prandaj dhe Perëndia qoj emrin e Krishtit dhe i dha emrin me të madhë. Pse? Sepse mori trajten shërbëtori dhe Pali mori trajt shërbëtori, kuptoj dhe kini kujdes, atje ku merë drurin, e pizkoj një gjarëpër. Pse e lejoj Perëndia këtë gjë? Si do të lavdërojt Perëndia? Si do të lavdërojt Perëndia? Në qofë se Pali qëndronte, nuk do të dukej mbrekullia që u bë. Për çfarë bëj unë? Merë mësim sot, të jesh i pari, që të hapi zemri, Zoti i sytë të tu, të jesh i pari, të vraposh këtë shërbesh vëllezërve. Mos prit të tjerët, mos prit nga të tjerët ki bën, ki nuk bën. Atje ku shikon se ka nevoj, vrapo dhe bë, do të qoj lartë Zoti, vëllezër të dashur. Dhe në momentin që pizkoj gjarpri, thanë njëzit, oh, njeri më katarë, nuk kaluan pak minuta, qëfar thanë, ishë je Perëndi, thanë, për e shkaku që të bet një bekimi madhë. Kur filloj ki bekimi madhë? Kur mori vendimin i vetë a i, sepse është shërbëtor Pali, është shërbëtor. Amin vëlezër, duhet e gjithë të kuptojmë, ta mamë, se qëfar do Perëndia nga ne. Duhet, pse Perëndia do të na përdori, dhe duhet të arim në tribunën e Krishtit dhe dëgjojmë dhe Zoti çfaq që ditët e fundit do të qohet shtëpia e këtij vendi dhe do të vijnë njerëz të sëmur, të vështirë, çfarë do të bëjmë? Do të lutesh dhe do të shërbesh ashtu si ti ishe në botë dhe dikush të shërbeu. Por pas e shërbente dhe aji, dikush e zbrazi vetëm e ti dhe i shiti të gjitha. Vëllezër të dashur, sot duhet që të kuptojmë të gjithë bashkë, të marim pozicionin e shërbetorit, sepse atere do të duket. Nuk do të vi të thot bravo birim, nuk do të dali. Do thot hir biritim, shërbëtor dhe besnik, në qofë se sot e dëgjon fjallën e Perëndis, mere me zemrën tënde dhe do të bëjë mbrekullira Zotin jetën tënde. Zoti çfaqi Palit, kur shikon diçka të mirë, bë. Dhe do t'i vënë çik në problem tani. Ekziston një paragraf, në qofë se një të mirën dhe nuk e bën, çfarë është? Është mëkat op. Në qofë se një e të mirë dhe nuk e bën, është mëkat. Pali në rrugën e ti të ditë e kuptoj që tani nuk është nevojshme, që është që frima e shenjtë, më thotë qo dhe shko, po e mira është të shkoj të gjej vëllezërit e mi, të gjej të shërbeve vëllezërit e mi, të gjej të ngushëlloj, të flasë në rrugën e ditë dhe vazhdoj rrugën. Por duke ecur, Perëndia e mbili rrugën dhe i çfaqi në mbrëmje me një ëndër.
Δέλνει Μακεδόνας δευθόν άιδεν αντιχμός. Δε κυνικούντε σώτη τον μάρ βενδύμιν περενδία δότο δεργόι. Πόρμος μεντώνησε ψε περενδία η φόλη δε μεντώνησε δεν τη γήθαν ρέγκου. Πάλιν τσιμπήσει επί της κόη πραγιάρπρι αίν εκτερούγκου φούντενε μπουργ. Μόρι βενδύμιν και τε γιέτ σορμπετόρι περενδύς δε βραπόινε δε σύρνε περενδύς δε κάτς φάκιν εφρήμες εσέν τε ψεόντο ότι είμαι τί. Δε προφωνημίστε φού Νεμπούργ. Σιγουρίστ σε μπρέντα φού Νεμπούργ το τσοϊλάρτ πέραντιν. Μπρέντα φρήμα τι με το τσόι σοζότ. Δε φού πάλι Νεμπούργ με σίλεν γιώβετε με Νεμπούργ πορηγοντήτουρ με πλάγ. Πλάγ που λέζε στα δάσουρ. Κιος και δότι εμιχστού που λέζε στα δάσουρ. Ρούλου μπίντου γένε φιντέκε και τη ετέω στή δε τη εσκοτού. Πράβο, δεν θα τάσουν, με χίνε επερεντής θέμι ζωτ. Δορζόι τη γήθα ή απ' τη γήθα, δε δορζεύεται τι με τα κτήρι, δε τι εμπσορμπετόρι ήταν τσόμκου τον τουάς, βέτε μια γεντή. Και σφαρδό και τον μπέτε για τον τίμε, διάλε νου κάπου στέτ μπι, φρήμαν τίμε, μπι μουα. Μια γέντε καν φρικ, ζώτην τίμε δε επερεντήν τίμε. Βλέζε τα δάσουρ. Με χείρινε πέραντι, στη γη μπα, και τα μπρεμιέ, τα μάριμ και τα φρύμ. Τε σερμπέι, μια ρητιέτρι, σε ψεξούν αυτά τα φιάλε πέραντι, στην εφούντ. Άιντεν ιούτ μπεκούαρ, κουρκίσα ουρί, με ουσκεύε, κουρίσα ένα μπουργ, με βιζιτόβε, τη γη θα τάλαντα τη δά ζώτη τσιάν, ιάν σερμπέσα, κίνη κουιντέ. Τα λάντα την αδά περνδία γιάν σερμπέσα, τε σερμπέμ κίσεν, περντερτήμ, βλέζε βετάν, τε γιτ μπάσκ, δε τελούτεν υπερσέ, σε ψέ φούσα εζότη τε σνεμά, δε μπούκερι τιαν πακ, πουντόρι τιαν πακ, σερμπετόρι τιαν πακ, δε τη γιτ μπάσκ σότ, τε μάρι βεντήμ, γέμι υπερ πάρα, πακ περ πάρα με δαστήβε και τον πει περνδία. Πραντάει λούτονι, στο σπίτι το κέμι δισά διακτερήν δε με χείρι επερεντής τα είναι και μη πέσε με διέτ νιέρι μη μη γατ ιατρή νιέρι μη μη γατ ιατρή δεν του αθήμ διτσκά και θότ και του και λετζού αμτεκ φιλιψιάνετ μοσικόνι νιέ περβέτεν του αι προσικόνι τετιέρετ δε τε σηκόιμ δε τε σηκόιμ σε τσίλι και κάνε βό και τον διχμόιμ βολές δάσου περδιάκα και γιουθάς πακ μου βρπάρα. Δούθιμ διτσκά. Γέμι μια δίμη ενέντα μου δίτεν. Κίσε πάρα πως το λέει. Κίστε νου κίστε ίντερνετ. Και το μομέντ μόνο το σηκώνει μια διάκ. Δε το θέμι σιουμπ η διάκ. Νου και μπει. Νου σηκώ και το μπέντ διτσκά. Δω τι ο τι ο ειφορμόι και κα καντιντάτ παρδιά και πουνόν γένε κάτερ τα μεγέζιτ και τη άπιν ουσίμ τα γκίθ βε τα τιέρβε. Πρα κέμι σούμ νεβο υπερ σούμ σερμπετόρ. Πορ πέσε με δίτη θάμι αν μεταμύρε τι αν πρέσερι πακ πορ τα λούτε μη και ζώτη τα σίλε τα τιέρβε. Ζώτη που βιέν τα μάρι τα σέντετ αμήν λαβδί ζώτητ. Τα πάντα προφ...